Të marrësh një opinion jashtë perimetrit të teatrit kombëtar për këtë çështje nuk është e lehtë. Jam shumë vonë huta. Shumë prej qytetarëve refuzojnë të ndalojnë, ende pa mësuar edhe pyetjen. Zotri, përshëndetje. Por teatri kombëtar në fakt mbështetjen duket se e ka të madhe. Bashkëqytetarët e Tiranës janë rrjeshtuar të shumtë kundër shembjes së tij. Kundër shembjes jemi. Jam me këta që demonstrojnë, bëjnë, për arsye se është një kulturë që duhet të qëndrojë, është trashëgimi a jonë. Si që duke këtu në Tiranë tërë trashëgimi, duhet të zhdukim, që të quemi se mbas këtyre fillon historia e Tiranës. Diktatorët kështu e kanë si smundja të, sindroma e vitit zero, do me thënë me mua fillon çdo gjë. Të tjerë janë të dyzuar. Ndoshta edhe duhet, ndoshta edhe s'duhet. Pra edhe ju i qingeni i dyzuar. Po pa tjetër që jam i dyzuar, në qofë se ka lek, duhet bërë një i ri në vend tjetër. Në qofë se s'ka lek, duhet rishkëtuar ky dhe duhet bërë në këtë mënyrë që po bërë. Si me ndoni, duhet të shemë të atre apo jo? Nuk mund të them asgjë, sepse nuk... Së mund të japë dojë mendim, si jam marrë fare në atë punë. Të shumë janë ata që janë bashkuar protestës e aleancës për mbrojtjen e teatrit. Ju keni qenë, keni mbështetur protestë? Kam qenë. Së jetojmë këtu, po me gjitha të e mbështesim në çdo minutë. Keni qenë në protestë? Mbështesim këtu, po nuk kemi qenë. Për të mbështetur mbështesim. Ndërsa ata që refuzojnë, kanë si argument protestën e politizuar. Të gjitha protestat do jenë protestat të popullit, unë do shkoj i pari. Asë një protest këtu nuk është e popullit. Edhe pse në moshë të thyer, një qytetar kërkon jo vetëm shembjen e teatrit. Unë jam për të shembur ata që duan të prishin teatrin.